Të në kohën, populli, s'po muj me cek, tash me emra se është shumë. Tani shoqnia, Arjani, Goldegjia, u ardhë të shpia, që e falenderoj shumë. Jo në orë njerëz që si kom njofte, si një hiq, që ata mu po m'bojnë përshtypje, se shoqnia e vjetër apet sa apet, s'ka ku qënë, se jo rrit me ty. Por njerëz kur po vinë që s'pin një, që po të përkrahin, që ajo po më shtin më bo shumë mirë. Pyetja ma shpeshta që ma kanë bo gjatë kësaj koha, do të vazhdon seriali. Seriali nuk do të vazhdon, për shkak se nuk e ka arsyetu vetën kështu, sa për muj me ditun si njëri që krijon emisione televizive, po do të fillon një komedi e re ku do të jetë edhe Amiri. Për komedin s'po ju zbuloj ma shumë shpejt kom me fillu, këtë javë ose javën tjetër, po besoj, po nuk është që kemi nalë serialin për shkak të Amirit, po kemi nalë sepse po dojmë diçka që e pagun veten, e nxjerr veten edhe ekipi, kasti i aktorëve do t'jetë krejt, do më thonë njerëz të dëshmum, edhe Amiri do t'jetë aty edhe kështu që nuk do ta le aktrimin. Faleminderit shumë, Valon. Thash, unë edhe po të kallzoj drejt momentin që se unë e dua aktrimin shumë, ekstrem shumë. Kur më amputova komën edhe më marrë Kastrioti, me më pa Kastriot Saqipi, regjisori, u mundojsha gjatë muhabetit me asil që a mundet me më bo problem amputimi i komës tash në aktrim anaj sen. Edhe vrejti ai, po, tha ti veç këshyre vetën, moje vetën, se kur që s'bën problem, edhe qështu që kemi vazhdu me aktrim. Që ajo është më nësi që se një parë që të kom thonë nashta që fse di këshilla parë, thonë, kur u bot tash, koma shkoj, me thonë që qysh që shkoj se të ka kriju probleme, ti ka nalë probleme tjera, mos kemi pasojat e tjera, tash e tutje duhesh me marrë vetën edhe duhesh me kujdes shumë, në ushqime, në shumë sene tjera. Edhe një me më rrinë gati shumë, më bërtet shpesh herë. Po normal që për ta se kom qef me pa televiz edhe shpesh i thom ai televiz ai ngul që aty në karrik ka osh, më qenë video kështu tu këcy me i kom si klient po. Po për që ata deshta mi ja vërtetu njerëz që pse për lëvizje ja kom nis me marrë vetëm pak edhe me lëviz. Duhesh sa ma shumë. Është edhe për historisë njerëzve tjerë që, do me thonë, janë gjana që ndodhin, po me proteza, me kështu nuk e vrejnë, e kemi pa shumë. Fatmirësisht, invalidët e luftës të Kosovës janë një pjesë të cilë kanë nevojë për proteza, është kujdes në fillim, se di shteti, dikush tash qeveria, nuk e di tash me institucione që që nda, Fehim Krasniqi është njëri prej tëndve, që edhe i kanë protezat në komë, njerëz të cilët i kanë humbë gjatë luftës, për ta kujdeset shteti, ja u kanë ble edhe ma të reja, bile Fehimi është i pari që u afru dhe i ka thonë protezën që e kom përdor deri tash, veç dush me ja bo atë pjesën, po masën tone, se këtë pjesën tjetër që është me gu e me ku di unë me shput, tha, është shumë e mirë, bile 3-4 vjetë mundet mi bo. Sa i përshtatet se di. Po, e kom falenderu shumë, sinqerisht, Fehimin.